Listën e rrëfimeve të luftës e vazhdon edhe Mihane Derguti nga fshati Rezal, e cila për asnjë moment nuk e ndali kontributin e saj. Shtëpia e saj ishte kthyer në vend të rezistencës, ku zonja e shtëpisë po kujdesej që asnjë ushtar të mos dal i pa ushqyer nga ajo. Unë po do mos kalzo gjendjen e të në djemë të mi që shenë rrit, baba i ka dikë më ati, edhe i prishan për ty në diçka, rritën, i bon dhe vjetë, kërët mes me dalë, djale, e ka shumë shikni, pa ka shumë se këmë ditë, gjendit ma të shtirë në këmë posë që atërë, se asë di shakun, qaqë, edhe qashtë të mbetëm kese, baba i ri ju ka dikti, ndje pa i kala. Edhe u shtrojnë, gati tre mujë ka nejtë, u ardhë. Qashtë të tani, kur u zbulu, lufta që duli që keja, në këmë thonë se këmë me le për së dytë, qashtë se gjithë më shetë, gjithë tutë, gjithë, këna posë tutë madhe. Tani e fellej lufta. Po që i keje që në fërmu ma spore, që të tëjë, që të venë. Te goti ka mbaru lufta që të ka nej, dhe mas lufte. Kretë kësëva, sheshni që i ka posë, sheshnini ka posë, që i ka luftu me ta, ta që të ka nejtë. Edhe jashtë kësëva ka bo vakina, që të, edhe dhe këti që të arruar. E te ke bo në bukë për ushtartë? Bukë këna bo gjithë për ushtartë. Gjithë për ushtarë, me qatë qikën. Kam të martu në rakinicë, aja ka posë qëmë, me i ditë, nështë i ka ditë se meri e merë kvjetë, nështë po u pa qifë pak, sa krenë s'kejnë me me dollë, nuk mund të më përqitë. E a keni posë zërë, me bo atë shumë bokë? Zërë e këna posë, se ku pak ma shtirë, ma s'komë, ma nërëshu këma tëre, edhe të të në gjithë, qashtë zërë e këna posë, zërë shumë. E qysh morë ti për shembull vendim që me aty kur të vinë shokët e djalit, ti me u bë bukën krejtëve? Qartë që qysh pregaditin a këtë gjithë, me sene, me tona, me bukë, me vishën ma shumë të natin e nartë, që aty me i të lojë qerape, këpunës të mja pëshrije, mja qika, unë me gatu, edhe e më një mëjke, edhe te i kam baru gati. Të në te shpe që ashtë të kërë djekën shpija të dolin që ashtë si. A ke pas problemu fërnizu me mjëllë e këto? Valla që shkës ku pas probleme i ty bërë natën, ma shumë të natën, gjithë të gatu natën. Gjithë të gatu natën. Bashkë me ushtri, u ardhë dhe djali e të po besaj këto? Po, orë djali, orë në ushtri, orë. Kërë të ma bënë të një ty bësë. Si pashëm, edhe kë... Dhe kë ka në arme gjithë ka në kra. Edhe kë, u dhe këmë në mojtë edhe neve, kër dullë në përmolle. E qësh e ditë se në anë, kër e ke pa djallin edhe në që u ka një ri, edhe ju ka bashku u qëkës? Vëllaj, mas pari bëllë zërëm ka ardhë i ri së të mimbre, i ri, më shku në Shqipni. Bim, këmë ditë mas dhe këhe, këmë ditës. Gjendje mas shtirë në këmë posë që atëherë, se në ka tri këta të vëgër. E tani, unë që ashtë të prisha për diçka, me bo diçka, po kërë do në lutë, si mërzit, veç si këna kërë linë që ashtë, si këmë thonë për vendëve të dollë. Edhe, më shliru. A besim s'kom poveç, s'kom thoveç, kur t'ni. Do në dalëshin në Shqipëni e dalëshin aty, lusin do në beshë shësajnë, të isha vesh t'ni di shka. Ti di ku jënë, ti di... S'kom poveç ka gjazër, po që në po. E, kështu, mas e këtu janë orë shumë ushtarë, a ka ndu në herë me konë ti në rezëk, për shambull me posë kënej luftime, e ti të ju një mu ushtarëve? Po dhe rëziku ka të gjithë. Rëziku ka që shqia, kur më neshin me hije, me nejë zërë ka bënë,
A zëti e pështaj, ka pështën pasimre. S'ku menuat të fare. A e nartë këtu ushtarë të plagusë, o nëse? I nartë dhe të plagusën, i nartë dhe qyshin. Edhe ti e kona e që i këndi mu? Unë e qa ku mund, është... E tash mas lirisë, mas i ushliru vende, a kina e rast për shambull që një ushtaru konë luft këtu, konë të te, po që kështë pas qef me dit që u bo me ta dhe mas luftes? Po që ju shku të qef, kam qështë këm pas qef për vëlla, këm pas qef gjithë. Vinë, bëva ki që vinë, ka i herë vinë. E apo nga të regon për shambull kër ka linë djolle i lazet, që shenë i gëzu kretë fshate? E nga gëzu bëllë. Ma të mështin va këtu le, po gëzim këna posë bëllë, po të bëllë. Që ashtë të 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 shumë që kë nëna i lazë dhvire kuku. Unë sa më isha me fëllë me i thonë, që shë ka shkru zëte. Se më të të shumë. Ka në gjuhë, i nga konë për kazë kërë nëse kërë i likë. Ta një ushtarët i nërët kanë që kanë morë vesh kretë kanë gjuhë. Kanë gjuhë, i më konë për kazë në qinë, i nga konë. E tash me kërë u shpallë pavarësia, edhe të e di që ti ju keni mu shumë ushtarëve dhe të e di që djallin e ke pos në ushtri, që shë jenë ditë e kërë u shpallë pavarësia? Ba mirë s'ka qishë. Që që ke prit, a e emocionu, a e ke prit bashkë me i lozën e me nipa e me mbesa? Jena për bashkë, bashkë këna prit e bashkë shumë mirë ka puna, shumë. E tash me qenë që jena, jam bo do vjetë pesi e këna shpallë pavarësin, që shoj jeta ju të tash? Mirë është jeta, shumë mirë është, shumë ka puna që vërë, ju më dalët me bodi shka të bunore, që të nuk këm ditë. Krejtë që këmë ditë, asë këmë a që shumëve që ka pak, se në kështirë. E i më dollë, i këmë lutë zëtë, këmë hëmë e mërë zëtë, silma që djallë, e kam gjallë kënë, që u bo me ta. I më gërbohë, i më këmë të lodi shka. Vesh kërë zëtë i më ka pru, vesh kërë ka për cigarë dhe kënë që në qëne, i më para këmë e më kështirë. Allah i kësullë me që këmë që u krytë, këmë thonë që qanë që u bo, i këmë rrëjë ngrëjë këtë kohë që ashtë, o Allah o Zatë. Ma këzim mos në ljetë së këmë posë, se që këmë po, e lëdin që është. Në të tretë në dollë, këtë në këthy, në ku pa neshë, në së tre mujë. Mu më ka thonë, më shkaj dikon për jatëri avë, dhe në këthejna. Po, ta një ngati ka gjatë tre mu shumë. Në të tretën. Edhe të e di që i lazi u kanë një ushtarë me eme në kënejnaj, që shundjeve të kërë u shliru veni? Ja, knashti. A demja shori u kanë natën e më ramë, në qëtyrë, më shumë ushtarë. Edhe peshtur që i dalë, me bukë tërë në dalë edhe e thua atjetë. Ti që shëndive kërë kuptuve që familje një ashori e kanë rëthu? Edhe a ka posë kënej sulë me në këtë onë, a veç në prekazë? Edhe në prekazë, në veç në prekazë. Veç në prekazë, këna një masë. Shumë keqë këna një vetër, kërë këna një gjithë ata që në shku. Nështë të dyantarë që në shku, të ndërdurë, të rritë. Ma kesh ma.